Në Washington, lobimi është pjesë e politikës. Qeverinë nga e gjithë bota paguajnë firma private për të siguruar qasje tek institucionet amerikane, për të organizuar takime dhe për të promovuar interesat e tyre politike, ekonomike apo të sigurisë. Për më shumë se 2 dekada dhe Kosova ka ndjekur të njëjtën politikë, por kjo ka ndryshuar. Që nga qershori i vitit 2024, Kosova nuk ka më asnjë kontratë aktive lobimi të regjistruar sipas ligjit amerikan për agentët e huaj të njohur si FARA. A është kjo problematike? Për ish-ministrin e jashtëm Petrit Selimi nuk ka dilemë. Sipas tij, veçanërisht në administratën e presidentit Donald Trump, firmat lobuese luajnë rol kyç, sepse krijojnë qasje të njerëzit që marrin vendime. Është asgjë më pak se tragjike dhe krejtësisht e pakuptueshme që Kosova e ka dobësuar njëkohësisht praninë e saj diplomatike në Washington dhe ndërveprimin me lobistët privat amerikan. Por ka edhe një këndvështrim krejt tjetër. Robin Brooks, ish zyrtare e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të SBA-s, beson se diplomacia nuk duhet të delegohet lobistëve. Sipas saj, ata mund të krijojnë konflikte interesi, mungesë transparence dhe nuk përfaqësojnë domosdoshmërisht interesat afatgjatë të shtetit prej nga vijnë. Honestly, I would prefer to meet with a colleague, a diplomat, who I know is representing the foreign minister or the president or the prime minister of a country. Mes këtyre 2 qëndrimeve pozicionohet Blerim Vela, ish shefi i kabinetit të presidentes Vjosa Osmani. Ai thotë se lobimi është i dobishëm, por vetëm nëse është pjesë e një strategjie më të gjerë. Sipas tij, shtylla kryesore duhet të mbetet ambasada e Kosovës në Washington, pastaj angazhimi i diasporës dhe vetëm më pas firmat private të lobimit. Qeveria e Kosovës dhe institucionet e Kosovës natyrisht duhet ta kryejnë punën e tyre. Puna e tyre primare është sigurohen që ambasadat të jenë me numër sa më të madh diplomatëve, por të përcaktojnë qëllimet. Radio Evropa e Lirë pyeti presidencën dhe Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës për planet e Kosovës lidhur me lobimin në Washington, por nuk mori përgjigje. Në një kohë kur Kosova ende pret nisjen e dialogut strategjik me SBA-n dhe Washingtoni kërkon një partner më funksional në Prishtinë, vendet e tjera të rajonit vazhdojnë ta përdorin lobimin si pjesë të politikës së tyre të jashtme. Bosnia dhe Hercegovina ka 16 kontrata lobimi në SBA, Serbia 6, Shqipëria 4 dhe Maqedonia Veriut 2, të cilat mbulojnë fusha të ndryshme, nga ekonomia dhe energjia deri te promovimi i interesave politike.